Po vjen mega skandali. Gazetari investigativ paralajmëron detajet rënditëse për futbollin Argjentinas. Një tjetër stuhi duket se po afrohet mbi futbollin botror. Gazetari investigativ francez Romain Molina ka paralajmëruar publikimin e një hetimi që sipas tij mund të zbulojë një nga skandalet më të mëdha të viteve të fundit. Përmes një postimi në rrjetin social X, Molina pretendon se në qendër të hetimit ndodhet ajo që ai e quan mafia e futbollit Argjentinas, ndërsa shton se rasti është mbajtur i fshehtë nga FIFA. Megjithatë, deri më tani ai nuk ka publikuar dokumenta, prova apo detaje konkrete që mbështesin këto pretendime. Paralajmërimi i gazetarit ka ngjallur reagime të shumta në rrjetet sociale dhe mediat sportive, ndërsa pritet publikimi plot i hetimit në orët në vijim. Deklaratat e Molinas vijnë në një moment delikat për futbollin Argjentinas. Sipas raportimeve të mediave në Argjentinë, përfshir La Nación, FBI-a dhe prokurorët federal në Florida po zhvillojnë hetime mbi transakcione financiare të lidhura me Federatën Argjentinase të futbollit AFA. Dyshimet lidhen me pastrim parash, mashtrim elektronik dhe evazion fiskal, ndërsa raportimet flasin për qarkullimin e qindra milion dollarëve përmes kompanive guask. Megjithatë, deri tani nuk ka përfundime zyrtare apo akuza të konfirmuara. Në të njëjtën kohë, Argjentina është përfshirë edhe në polemika sportive gjatë Kupës së Botës 2026, pasi disa vendime arbitrare në ndeshjet ndaj Kepit të Gjelbër dhe Egjiptit kanë nxitur akuza për favorizim. Megjithatë, deri në këtë fazë nuk ka asnjë konfirmim zyrtar që hetimi i paralajmëruar nga Molina lidhet me hetimet financiare ndaj AFA-s apo me polemikat e arbitrimit në botrorin 2026. Përmbajtja e dosjes mbetet ende pa njohur. Nëse pretendimet e gazetarit francez mbështeten me prova konkrete, futbolli i Argjentinas mund përballet me një nga skandalet më të mëdha të viteve të fundit. Deri atëherë gjithçka mbetet në fazën e pretendimeve dhe pritet publikimi i hetimit të plot.